Në mënyrë të pazakont, ministrat e jashtëm të vendeve të G7-s në një komunikat të martëm pas bisedimeve treditore në Japoni, u shprehën hapur ndaj politikës së Kinës dhe Rusisë. Ato dënuan ashpër planin e Rusisë për të vendosur armë bërthamore në Bielorusi, si dhe theksuan nga dishmëri për ashpërsimin e mëtejshëm të sankcioneve kundër Rusisë për shkak të luftës në Ukrainë. Kjo është hera e parë që nga fundi i luftës së ftohtë që Rusia merr vendimin të vendos armë jashtë territorit të saj. Ministrat premtuan pasoja të rënda për çdo përdorim të armëve kimike, biologjike ose bërthamore nga Rusia në konfliktin e vazhdueshëm në Ukrainë. Me vendosmëri, ministrat e jashtëm të G7-s ju drejtuan edhe Kinës, së cilës i bën thirrje që të zhvillojë bisedime me SBA-n për zvogëlimin e rreziqeve strategjike dhe të nxjerrë stabilitetin përmes një transparence më të madhe të politikës, planeve dhe aftësive kineze të armëve atomike dhe i kërkuan gjithashtu që të respektojë rregullat ndërkombëtare. Ato deklaruan se Pekini duhet i jap fund pretendimeve agresive në detin jugor kinez. Vendet e G7-s theksuan interesin e tyre për të punuar së bashku në Indo-Paqësorin, një rajon që tani shihet nga SBA-ja si një teatr kyç për konkurrencën e saj me Kinën. Ministrat u kërkuan gjithashtu palëve luftarake në shpërthimin e fundit të dhunës në Sudan, që të përfundojnë me njëherë armiqësitë dhe të kthehen në negociata.